1, 3, 1, 2, OC, OB. Shumica nga jo besoj e keni dëgju për këto kode gangsterësh, po për jo që si keni dëgju, 1, 3, 1, 2 është kod për shunjën e parë, të tretë, të parë edhe dytë alfabetit, që kur dekodohet në anglisht i bie All Cops Are Bastards. Ky kodifikim është përdur nga banda gangsterësh, sidomos në Britani të Madhe e në SBO si parula antisistem. Pra, kur një bond lajmëron të policinë për një problem të caktuar, banda tjetër i referoi me këtë kod duke poshtruar se filan banda po e kërkon ndihmën e policisë, shtetit, rregullës, pra normës. Pra, kur dikush në sistem i thot dikujt tjetër në të njëjtin sistem se ti po je jashtë rregullave të lojës, jashtë lojës sfer, sepse po më lajmëron në sistem, kjo ka qenë pa paramendueshme derisa vetë vendosja filloi këtë strategji veprimi. Së bashku me Leonitën, do të mundohemi ta sqarojmë pse është kështu. Qen një rast kur një deputet i vetëvendosjes Adnan Rustemi e denoncon opozitën se po e kërcënojnë qeverinë pikërisht me këtë institucion, gjykatën kushtetuese. Deputeti Rustemi deklaronte se gjithçka që është për shtet të së drejtës, LDK e PDK kërcënon me gjykatë kushtetuese. Ky postim është skandaloz në të gjitha format. Pra, sipas deputetit nderuam, ndjekja rrugës institucionale, ballafaqimi juridik në organin që ka për detyrë me na mbrojt prej kundërligjshmërive, qen ka kërcënim. Në anën tjetër, kur ju duhet ky argument, ata rikthehen në institucionalista. Qeveria e Kosovës së drejtuar nga Albin Kurti, aktualisht betejën më të madhe politike në dialog me Serbinë, është duke zhvilluar nën arsyetime të një vendimi të gjykatës kushtetuese. Bëhet fjalë për vendimin për asociacionin. Megjithatë, le të fokusohemi te gjykata kushtetuese. Disa ministra të Kurtit e kanë shkelur kushtetutën për gjatë dy herave kur ky e mori pushtetin. Të ndalemi veç të shkeljet që janë bërë prej 14 shkurtit 2021 e këtej. Më 24 mars të këtij viti gjykata kushtetuese e shpalli si antikushtetues ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës, vlerësimin e kushtetueshmërisë për të cilin e kishin kërkuar dy partitë opozitare, PDK dhe LDK. Ky ligj ishte hartuar nga Ministria e Drejtësisë. Kur kam parë vullnetin ton, kur kam parë seriozitetin ton për të vazhduar me reforma në drejtësi, për të jetësuar ato, ata kanë filluar me kërkesat për dorëheqje, sepse po i cenojmë interesat e tyre të njerëzve që janë të lidhur me ta. Ne nuk kemi vepruar kryen vete, por kemi konsultuar një ndër organet më të respektuara të botës demokratike, pra Komisionin e Venecias, si që dhe rëndom bëjmë për iniciativat kryesore të ministrisë, apo si që bëjnë edhe shtetet tjera. Ligji për Këshillin Prokurorial është shembulli konkret se si ngatrimi disa dispozitave ligjore mund të kthej në pikën zero. Pra, s'ka reformë në prokurori, duhet të pritet hartimi i ligjit nga fillimi, ndryshimi për qytetarët që kanë pritur në versionin më të mirë vënohet. Tjetra, ministra Haxhiu përmend opinionet e Komisionit të Venecias. E para, opinionet e Komisionit të Venecias janë opinione, nuk kanë fuqi detyruese. Tjetra, Komisioni i Venecias përgjigjet për standardet e praktikat më të mira europiane përgjithsisht. Është obligim i hartuesit të ligjit që ato standarde ti inkorporoj në kushtetutën e vetë. Para ministrës Haxhiu, kushtetuta ishte shkelur edhe nga një ministre tjetër e qeverisë Kurti 2, ministre arsimit Arberien Agafci. Me këtë mos kokçorje ndaj kushtetuesës, VV i pati fituar zgjedhjet në Kamenicë. Por doli se vendimi i ministrës ishte interferim në punët e kryetarit të atëhershëm Qendrën Kastroti. Pra ishte intervenim i pa rregullt, jashtë rregullave të lojës. Edhe disa ligje të tjera tash janë në proces të verifikimit të kushtetueshmërisë, ndër këto më të rëndësishmet janë ligji për paga dhe ai për byron, për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Edhe për këto pushteti e pati sulmuar gjykatën kushtetuese dhe gjyqtarët e saj. Ligji i pagave është njëri ndër ligjet që kontestuan në kushtetuese nga avokati i popullit. Nga jetë që kemi diskutuar me ekspertët, ky ligj pritet të ketë probleme sidomos në uljen e pagës, sepse me ligj disa nga pozitat e pësojnë ulje të pagës, por në Kosovë nuk plotësohen kushtet e nevojshme që pagat të ulen. Hartuesit e këtij ligji janë munduar që këtë ta mbulojnë me një nen ku flitet për një shtesë tranzitore që për një vjet të mos i ulet paga askujt, por pasiguria juridike që ndronë pas një viti. Kurse të projekt ligji për byro në konfiskimit të pasurisë pa justifikueshme, dyshimet janë se interferon në disa ligje të tjera që aktualisht janë në fuqi. Sulme, ndërhyrja në punën e organeve të drejtësisë, krejt këto e cenojnë parimin e ndarjes së pushteteve në Kosovë. Politika duhet të qëndroj larg institucioneve të drejtësisë.
Pra, kjo gju antisistem nga vet krerët e sistemit po vlerësohet shumë e dëmshme për demokracinë, sepse si që vlerësojnë edhe ekspertët, gjua ofanzive ndaj gjukatës kushtetuese në këtë rast, në thelb nuk është veç antisistem, por thirrje që sistemi të punoj vetëm për një parti politike, gjë të cilën vetëvendosja e kishte denoncuar vazhdimisht sa ishte në opozitë.